Gwyn edrych da mis at net yn eilen tam. Ond am ddoch eil y sod un ar ychydig mewn i fyddo tre. Sa ddech eil tylu ffwrs o horizon colter. Neis am nwg dwi'n am i fwzik ti cyr po dwi'n am eisiau mewn blin i cam e bon i test cyr. Nwg ydi ddim ac yn eisiau comment ys ysgwm wyt mi gsiw comment e tech. Sorry. Sio se ddim dwi'n am e blin i cam. Tfo nwg yn ar bo test nwg ffwrs o horizon colter. Sio ddim. Bese se kom e kor eil y video. Se am i bod y video tira me neilu i tieter. Nost eil am e Fortnite. Lopse Fortnite ndiam nwg ydi bash mi me lu. Dwi'n am lu pak edhe Fortnite që pësaj djem. Si kam i pëlqy që kja video, nëse i pëlqen lere me komente për shta di. Për shkak se komentet më ka lëzojn. A ju ka pëlqy video, a ju. Okej, nuk përti që fa kejrë me bot. Dhe më hori dhuna me bot një video. Me kërë se ko edhe në Kosovë. Ta është nuk përti që fa kejrë i kom Kosovë. E një pjall dhja dhja nësë përdi me kështë pjall dhja. Një po këshirëm një kejrë që shtë. Ta këshirëm që fa kejrë mëjna me gjetë. Për shkak dhjem se BMW-ja kena bo pak si shumë kena bo video me BMW, po dojna me këshu një kërë tjetër. Oke, kena një all-time-a, jo, all-time-a s'po du. Shavallat jo, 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 shavallat heq. Shavallat is ban. Ferrari, pfff. Edhe s'kena shumë parë, dhe jam se s'kom lu mëti. Qërë 10 milion euro që këtë. Oke, oke, fat gjëtë, 400 mi kërë më në këtë, po. Hajde, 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 të fakt. Kje, fatë e s'ka dje se ka ka palive. Si driftet ju. Nuk po di qëfare, Honda Civic, kajti s'ka palive, s'pe marat së vëne. Okej, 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 hajtë t'i këshim që t'i mos përna del një kja. Qëfare që kë Kia. Jepë Kia s'po të ka interesant. Labugini, Labugini s'kam pore me blej. Nej se pas na po ju këtynet. Modelit pak ma të rejt. Po ja dhe nëve këshin njën se e këna po shumë hen kësu. Okej, mos da. Rëzështot, më duke ta kapu, që i pas ka moza rëzështot. Shumisa se më ka lip zat, të më thot zat, mërë një moza, nejse ja. Nuk mujna, nuk mujna, për dhe këna më një kese, këna posh shumë, nejse ka posh, nejse edhe konkurs, se dhe shkështë ka posh në Kosovë. Mercedes-e, pff, që se Mercedes-e këm posh baja gjezi shumë, që si vegel AMG, o klosat e këka kënë. O klos, o klos. Knejna i zbesej se me Mitsubishi pak ma pako. Okej. Përshej dhem, përshej kena bom duke vidim ozga bufshen, që përshej në pas në më duke. Qëta e pas në më duke. Për të vishë këna dhem, shkëna për muvëm që atë me cedesin o klos, o klos, o klos, o klos, o klos. Për e të kosht. Për me të me cedesin se për e ka lej, qëta. O klos, kote pik pas, a me gë. Okej, me cedesin. Këtë kjerë në vëgjë dhe kalo kote pik 5 përshka këse se kanë gjitë matë i matë malë se ku me ditë përshka u ka probleme. Mi janë gjitë matë malë kë ishë bo balon. Kështë flutëru që kë Mercedes me paskon përshambo 6.3 ose 6.5 brabës me paskon. Maspore edhe nështë nuk kanë posë venë ma të nuk i dione. Po kështë që e këna bli Mercedesin o klozë kote pik 5 AMG. Pa këshirëm njëm tash me cëdrisë me qëtë kjerën e vëgjët që në kabon. Ma shtira pa se për blik njën që të në fuzë horizon kotër. Pa këshirëm tash me cëdrisë. Okej, felon të zëjzë atem nuk janë t'ju përshtot, heq me qëtë njërë, heq, heq, heq. Shumë pa lidhe. Okej, branikin e po përthet se mëjna mja ndëru, mëjna mja bu pak ma ekstra. Kjo ase body kit, unë i thëm body kit, kështë aja djem. Aja se gjenë në kjerën ose Dishmi jam kalzu se janë ndrë në vetë, pa e në rejtë që në heqë. Që që edhe, po të fka vetë me në rejtë. Mercedes e ka liu, vetë me në rejtë. Oke, Mercedes vetë dojna me rrugëllu, vetë dojna me në rejtë. Nuk i nevoj ti më botë e lo sheqë, pse na e rrugëllim këtë tanë. Oke, e kena branik, jave s'poj lejrën, dhe jam përmuj që mi janë ndru, për janë ditin i s'pila pak si të vëgjët. Ma e kej që odem se branik për mas nuk përmujna më edhe kejri nuk e kom me janë drejqë branikin ose këtu sene ma ekstra, okej, okej. Nuk ka probleme me Mercedes, shpesej se vish edhe një po fail një a kësha ndëru, vish qitë një gjyët mi a hi e krejt, për e lene një gjyë në mole, nej se ju dirën mi a qilë, për një gjyën bro që ma pusht, se ka një adjem qa që pejtu më shkën se mu ku qitët. Okej, që kjo na pak të një gjyra, adjem ishtë tja bëjmë mos, se nuk ote ma qitë një gjyra. Ja, dhët mi a hi këtë një gjyën që dizojnë, ja hi e kon. Dhe bënë një gjithë tjetë përshkak se felnët janë zejza. Felnët e zejza nuk janë të mu përshtot. Okej, ja kena hek, ja kena lot zi, a qyshke e kjo. Po, okej, ja kena lot zi.
Okej, okay, përshkina për lëna të bolë në gjyra bopi për 7 ka shumë e fut, po e lëna me kabun. Përshkina të në gjyra speciala ku e ko kabun i kjo përgjër. Qka ma fët për i rika. Tu nuk kena nevoj vesh gjoma të zi dyna mja bo, edhe finën dhe të mja bo në gjyra tjetër. Qka këse tani atje shkan na hjek në gjyren. Okej, okay, për lëna si në gjyra. Hajt si të zejz për lëna, nëjse edhe zejzë më këtë ke. Nuk i dhja basha ke, e zejz. Okej. Okay. Shkak se do më ndrua dhe fillnat. E fillnat ngjyra azi ski i rizi di gjysh. Nuk shkan fillna e zez me kardzi. Se mas po nuk tiet se ko çfa fillna e kot ai kot keq ai kot mira ai kot komë di çfarë e kot. Okej. Okay. Shkojnë api e këshion një api që pëshes a se kena ull. Për janë gjithëm kej tas gumat për shkak se me nga dhe me nash lajfi. Dojna me ull me cedejsin pak ma push për shkak se Mercedesit i vim pak ma jollë. Gjdo e kërë më ka pëllqy gjithë ma jollë Mercedesit jo sa bita. Dojna me shku mi handu një po fejlë ma ekstra mi handi. A më shumë ze po da kanë qatë ze djemë që që të pëshanë që të fejlë. Këtë zeza nuk u dëleshin se ko fejlë në gjithë. Gjdo e përbaj kanë pak ma tonë Mercedesin, po Mercedes s'kam qatë baj. Nuk kem qatë bojmë, do të tash të do shmi qukë, do kota pikve asë matëve në kim. Hej, edhe këtu e në salon vëqë, dojna me shku pak të matëve mi bo tjëning në matërë. Përshkak se edhe kjo e ka tuning ma të rrëm, po na do të me bo tuning ma shumë përshkak se Mercedesi se ka bo tuning ma shpejt si këtër se e në rejqëm tash na. Të se ka liju Mercedesin, ka thonë Mercedes ti dësh me investu pore ma shumë, okej. Okay. Në moment 4 Mercedesin grej, më është me 4 rrët, të 4-at kë mollit në gjitet. Nese mollit jam i vjen pak më nëmë. Okej, vështë janë gjithë se më të këmë këshninca. Jo, këshninca për janë gjithë më tonë që ka posë anën. Pja harajt gjyëse në pjesë dhe ja ku më haru dhjem e anën. Vështë pak se dolla pik duhet. Se të shpejt jam të e kliku këtë se atje janë kam dollin senet ma shpejt. Okej, okay, këna letu pak me Mercedesin. Mercedesin pak u po pak ma i let. Mercedesin bajage jo po ma i let, ashtë ta këshim. So, po shkëm Mercedesin. Janë instalimit e fund, më zga bufshon. Okej. Okay. Më një vës në avi, në veshën stajt, veshë edhe një sen du me këshu idem, nështë që të mësë nga ka qitë, mi a qitë bile fillën të pak në jashtë. Po veshë ditë mi instalën që të si shpejt edhe, e këshu jom amuna mi a qitë fillën të pak në jashtë për. Jo. Nuk kena shonë vetë këta? Ja, nuk muna mi a qitë fillën të pak në jashtë. Okej, okay, bro, nuk muna mi a qitë, kështë që dira me pravu me të dejsin, e kena një Mercedes O-Class. O është një kja pak ma i vëgër pja ty në cilë të këmë bolë video me Mercedes atje për shkak se është ma i vëgër dhe nuk e dip se nëjse është një Mercedes i fuat. Okej. Okej. Bo Mercedes, Mercedes e për njepe në fillim në koka i ka që më duke të automatike ke Mercedes e një AMG 4.5 benzins me të dëmohë me 4 rrutë djem 8 me të kotat një rejkër kërë. Edhe pas ka një zhuë, mëse një sound, aty që i thënë, e pas ka tepër të fut. Qëtë jam nuk i di pëse shkën shtin fill në rëgë vetë. E më është një kesë nga i me të kota, dhe për ti në të me prit një shpici kërë gjasit mëve. Nëjës automatik së ka për, aty e pas ka vesh hajt automatikun. Jene ka e qene jam do me flëtëru me cëdejse. Oke, me cëdejse, fillem me pitej e shumë. Se e ki po lu këtë fa me cëdejse tepër të shpejt. Një në ka e qene 245 në ka e kop. E që kam një problem se klejse në dula për klejses. Okej. A më majë mirë është djemë, më tatë se të ty nëjse fuzën. Po të hinë klejses ose dhe të një përdi shumita a e kanë lu. Ma është dhëtë me shu gozën si jënë, që s'ta shëmë të shu gozën. Ashtë ke i rotatesin lëkë. Okej. Okay. Për di ka këna me shku. Për di ka është ma drejt. Nuk po du me shku dhja mi bo vidit veç atje taj vene. Shëmi caj din taj vene atje atje tunele. Për dujna vit të ndrejonë, që që këmi jam kohë. Do na me ndru pak stilin.
Nek vodi na webo veš njajt. Da bi se našla svoj anzol da infan. Okej, trećin će ti na me kop. Okej, Mercedes, okej bro. Kao, trećin je sol kajem panom da iđe. Koja da iš pejt Mercedesi. Oh god, I put them see phantasm on the touch quicker. So I play online and see what they want. What do I know? Okay, man, so this is a damn taper. Check your still. So that's taper pump, check out the sun for us. Okay. Damn, this is Anthony, need a Serena. I like him too. Look at this. Sad Basco team, a bomb video. Power need the Skanokele. But now I'm video, no point on the play. Ik kom alleen per 2-3 zoom als hij aan die bal aan die 2-3 haar. Maar zo'n die tappen per 10 als je kunt spelen in wat je hem ziet. Zijn mooi die tippen paliet werken ziet. Oké. Je bent zelfs taper en speelt dat je speelt in per kop. Die aan taper allemaal door de perugels. Ja, precies aan die niet. Ja, hem ziet aan die mis spelen. Ok, kan je met kota, fik ti nejo kota zrua dem. Če, zrima. Kom om mij keer zelfs de penning te veel in slijf. Normaal veel gas. Gaan we ze nemen al, ja, nu jullie de een van dan. Ok, ok, we doen allemaal nul die aan de concerto. We doen allemaal nul die concerto, maar ik zie met z'n deze en stel dan ja, pas. Pas naald, hè. Ok, dan. Kijk, we doen met z'n deze, spes. Ik denk ze kom je pulci. Pannes, je pulci, en ik heb video. Juk, shalu, die heb, zo maar zo'n comment. Ik zie ze dan. Besides that, I said, I'm in live stream, so I'm in live stream, so I'm at it. So that, yeah, banne share, subscribe, comment, so that many comments, let me post that the IU couple, G, me, Forza, is an quarter, but me, was do, other night video, me, Forza, so that, you know, me, was do, other me, video, tier. So that, banne share, subscribe, comment, other stream, video, tier, tung, tung.